Festa e madhe Kurban Bajrami, që besimtarët muslimanë kremtojnë sot, është një rast të veçantë. Ata përjetojnë rinovimin shpirtëror nëpërmjet agjërimit, të lutjes, kërkojnë mëshirën e Zotit, faljen e mëkateve, edhe përjetojnë bashkimin në mes tyre, edhe me ata që janë në shtegtim në qytetin e shenjtë të Mekka. Prania ime në këtë rast këtu është një shenjë bashkimit. Edhe si komunitet katolik dëshirojmë të bashkohemi me të gjithë besimtarët muslimanë. Edhe ne kemi nevojë, të gjithë ne kemi nevojë një ripërtëritje shpirtërore. Kemi nevojë edhe ne të kërkojmë mëshirën e Zotit të të ndihemi të bashkuar njëri me tjetrin, sepse vetëm nga një rinovim shpirtërore mund të lindë një rinovim edhe shoqërore, edhe kulturore. Kemi folur në xhami edhe për paqen, shumë vende në botë kanë nevojë paqe sepse përjetojnë luftë. Vetëm nga një rinovim, një ripërtëritje shpirtërore, mund të jemi ndërtues të paqes atje ku jetojmë. Atëherë, urimi Bajram e gëzuar të gjithëve. Për shumë vjet gëzime, gëzim, festë për qytetin, festë për gjithë besimtarët. Urojmë Zotin që ditë dhe bajrame më të bukura kemi në qytetin tonë. Për shumë vjet gëzime dhe Zoti shpërbleftë gjithë besimtarët me paqe dhe dashuri.